Policia e shtetit ka ndërmarrë kontrolle të befasishme në të gjithë vendin për të ndaluar dhe verifikuar persona që dyshohet se kanë precedent penal në fushën e narkotikëve dhe armbajtjes pa leje. Kontrollet u përqendruan sidomos në 3 qytete të vendit, në Tiranë, Fier e Shkodër, ku kriminaliteti është edhe më i përhapur. Këto janë pamjet e prangosjes së 3 personave me precedent penal, pikërisht në këto 2 fusha, atë të armbajtjes pa leje dhe narkotikëve. Në fushë Kruj, Leonard Gjelit me 2 identitete ju gjet një pistolet me mulli dhe fishek luftarak. Ai shoqërohej nga Gjentil Çypi, ky i fundit drejtuesi i mjetit. Ata tentuan të largoheshin me makinën e tyre tip Audi, por pas disa minutash ndjekje nga policia, u bë i mundur arrestimi i tyre. Në Shkodër ndërkaq u prangos edhe Saed Muça, që gjithashtu qarkullonte me armë zjarri dhe pistolet të cilën e mbante në makinë. Muçës gjithashtu ju gjetën e sekuestruan edhe sasi të konsiderueshme municioni luftarak.